Grasë kampeve kryesore politike me partinë socialiste në një rënanë dhe në anën të tjetër koalicionin e partisë demokratike dhe alatën lëvizje socialiste për integrim, tabloja zjedhive të 25 prilit të dësohet me një sër partish që kanë zjedhur të kandidojnë të vetme në koalicion apo për mes kandidatove të pavarur. Në ditën e fundit kur skaduan edhe afatet ligjore, ndër subjektet që zyrtarizuan pjesmarjen përfshiet njësma thurje, në qarkun e tiranës listën e saj e kërëson ekonomisti Pano Soko, ndjekur nga kretari Endri Shabani që gjithashtu garon edhe në Durrës, Korçë dhe vlorë, ndërsa qarkun e Elbasanit e kërëson deputetja Rudina Hajdari. Me gjitha dhe subjekti që registroj pari kandidatët më 8 mars, ishte lëvizja për ndryshime Josefina Topalit, që do të kërësoj vet listën në Shkodër, Tiran, Durës dhe Lejë, Gjatë para ditës u regjistruan edhe partia Lëvizja Demokratike Shqiptare e deputetit Muslim Murizi, që kandidon për ashtu në katër qarqe, si dhe Alianca Demokracia e Re Edmond Stojkut, si dhe Lëvizja e Re Arjan Galdinit. Kjo e fundit ndryshe nga të gjitha subjektet e tira që kanë marë mbështetjen e deputetove aktual të kuvendit, ka depozituar firmat mbështetëse në këqëzë. Firma kanë depozituar edhe kandidatët që garojnë si të pavarur, bëjken a bazi në Tirani, Ljaz Shehu në Lesh dhe Kreshnik Mërgjani në Gjirokastër, janë dhe tre kandidatë nga qendra e Shqipëris e Levizjes vetë vendosje, Ndërsa minatori nga Bulqiza Elton Debreshi, kandidon si i pavarur në qarkun e Dibrës, vetëm një orë para skadimit të afatit zyrtar, dorëzuan listat edhe partia Bali Komtar, Binde Demokratike, Partia Social-Demokrate dhe Koalicioni ABEOK, Deputeti Adriatik Alimadi kandidon një pari për balin komtarë në qarqet Tiran, Korç, Berat dhe Fier, nërsa kuretari Bindjes Demokratike Astrid Patozi kërëson listën në qarkun e Tiranës, në vlor listën për këtë partia kërëson Ardian Kolozi dhe në Korç, deputeti aktual Andi Përmeti. Me interes të madhë për shkak të presionit në nërkomtarë për të mos kandiduar, unë do që dhe depozitimi i lisave të parti social-demokrate, ku kuretari të mdoshi zjodhi Tiranën dhe Shkodrën, qarë ku kuj i fundit, së të ripërsëris rezultatin e zgjedeve të kaluara, Koalicioni vetëm kras ati të partiz demokratike që u registrua në këto zgjedhje është i partive, alianca ora komtare, emigracioni, bashkimi populor dhe konservatorët. Së bashku me forcat kresore politike, këto përbëjnë edhe partide e kandidatët që do të jenë në fletën e votimit të këtyre zgjedhjeve parlamentare.